Në ditën ndërkombëtare të arsimit, një grup të rinj kanë protestuar para ditën e sotme përpara Ministrisë së Arsimit për mungesën e sistemit të ngrohjes në shumë shkolla. Ata kishin marrë me vete disa ngrohse, të cilat thanë se po ja dhuronin ministrisë për t'i dhënë sa do pak zgjidhje situatës. Të buesit thanë se jemi në kohën e regjistrimit digital dhe shkollave pa dyere dritare, madje edhe në kohën kur mësuesit kam frikë të thonë kemi ftohtë. I ftohti i ka bllokuar atyre aksesin dhe qasjen në shkollë. E çfarë na duhet ne sot digitalizimi, e çfarë na duhet ne sot integrimi në Bashkimin Evropian, kur në shkollat tona mungon gjëja më primare për një nxënës, që është ngroja. Pas një mësues nuk guxon dot të thotë kam ftohtë. Në çfarë republike jetojmë ne, kur ke ftohtë dhe nuk mund të thuash që ke ftohtë? Problemi i ngrohjes nuk qëndron vetëm në arsimin parauniversitar, këtë e pohojnë studentë të fakulteteve të ndryshme. Ne këtu jemi mbledhur për të protestuar në lidhje me ngrohjen në përshkolla, ku është një funksion i cili nuk funksionon. Edhe në fakultetet nuk është se kemi një situatë akoma më të mirë. Ministria ka për detyrë që t'i pajisë shkollat dhe universitetet, të paktën nga pjesa e saj të jetë e siguruar që studentët edhe nxënësit jenë me kushtet minimale në. Ministria e Arsimit Evis Kushi reagoi pas protestës duke sqaruar se mbyllja e shkollave drejtë mërkurën nuk lidhet vetëm me mungesën e sistemit të ngrohjes, por edhe me probleme të tjera që lindin për shkak të temperaturave në 0 gradë. Lidhet edhe me rrugën që duhet bëjnë nxënësit deri në shkollë, që natyrisht mund të ketë rreziqe për shkak të ngricave apo rreshjeve të borës, por mund të ketë lidhje dhe me depozitat e ujit. Për shembull, jemi informuar që në shumë shkolla depozitat e ujit kanë ngrirë dhe nuk ka ujë në përshkolla. Protesta e sot më erdhi për shkak të vendimit të fundit të Ministrisë së Arsimit për pezullimin e mësimit për 3 ditë.